Analisti Frok Çupi komenton takimin mes Gazmend Bardit dhe Sali Berishës. Sipas tij, në PD nuk po ndodh asgjë tjetër përveç procesit të zhveshjes, duke e krahasuar me një frut të kalbur. Ai shton se pjesa që e ka helmuar Partinë Demokratike qëndron ende e fuqishme. PD-ja e vetme, sipas tij, është ajo e Bashës, por pjesa tjetër nuk do të pranojë një gjë të tillë. Çupi thotë se kjo është një tentativë për ta thelluar konfliktin dhe për t'ia dhënë shoqërisë. Ajo çfarë po ndodh në opozitë është ajo çka ka ndodhur ndër këto vite. Problemi është se në PD nuk po ndodh asgjë tjetër përveç procesit të zhveshjes. Pjesa që e ka helmuar PD-në të shkuarën e saj pas ka shumë të fuqishme. Atje ishte formuar një institucion për PD-n dhe ajo është e Bashës. Pjesa tjetër nuk do ta pranojë një gjë të tillë. Tentativa është për ta thelluar konfliktin dhe për t'ia dhënë shoqërisë. Nëse do të ndodhë kështu, ata do të marrin terren për ta helmuar shoqërinë politike deri në parlament. Problemi i pjesës që ka mbetur jashtë është strategjik. Ta duan të krijojnë popullin e PD-s dhe partinë. Ta nuk pranojnë vendosjen në institucione. Këta thonë jemi populli, thotë Çupi. Në lidhje me mundësinë e një bashkëpunimi më të gjerë mes Bardhit dhe Berishës përpos një agjende të përbashkët për aksionin opozitar, Çupi thotë se Bardhi e Berisha kanë konflikte të ndryshme. Besoj se dy të këshia nuk përbëjnë asnjë të mirë. Konflikti mes tyre është shfaqur në publik dhe shumë i rëndë, deri në pikën ku është prekur politika. Ka shkuar puna se njerëzit thonë nuk ka moral. Nëse një politik nuk ka moral, është shumë keq. Edhe pse janë bashkë, atje ka konflikte të ndryshme. Berisha nuk e ka konfliktin si Bardhi, ai flet me Amerikën, ndërsa këta flasin me Berishën, thotë Çupi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.